Nga temperatura 30 grad tek stuhit e shiut, si pritet jetë moti gjatë sa jave, jave që presim për para prashikohet një javë tipike pranverore me mot kryesisht me diell, si dhe praninë e vranësirave kryesisht në orët e mesditës, deri ato të pasdites. Në këtë mënyrë, dita e hënë prashikohet me kthjellime, si dhe me vranësira kalimtare hera erës, të dëndura në orët e mesditës dhe ato të pasdites. Reshje e shiut të dobta dhe lokale kryesisht përgjatë relieveve të larta malore. Për ditën e martë, pritet një përkeqësim i lehtë i kushteve atmosferike, moti parashikohet me alternime kthjellimesh dhe vranësirash deri të dendura. Reshje shiu në formën e rebesheve dhe stuhive përgjatë vargmaleve, ndërsa zonat përreth tyre, reshje shiu të dobta dhe afat shkurtra. Dita e mërkur parashikohet me mot kryesisht të kthjellët, por edhe alternime vranësirash kalimtare në mesditë dhe pasdite. Reshje shiu në formën e rebesheve dhe stuhive përgjatë vargmaleve, ndërsa zonat përreth tyre, reshje shiu të dobta dhe afat shkurtra. Orët me diell më shumë parashikohen në ditën e njëjtë, moti kthjellët dhe vranësira të pakta kalimtare kryesisht në relievet malore. Java mbyllet me ditën e premte, ndërsa moti parashikohet jetë i kthjellët me vranësira të pakta kalimtare përgjatë ultësirës perëndimore dhe vijës bregdetare. Në zonat lindore, mot me vranësira të dendura reshje shiu me intensitet të ulët dhe mesatar. Reshjet në këto zona në formën e rebesheve dhe stuhive shoqëruar me shkarkesa elektrike dhe breshër.